Po nuk ka ndarje pa lëndime. Ëh? Po ka shlënduar se nuk ka ndarje pa lëndime, po problemi është si të menaxhosh lëndimin. Po mendon se unë nuk jam lënduar. Jo, po pyesim. Po të pyes, po të them që ndarje me dashuri ka, por unë mendoj që nuk ka ndarje pa lëndime dhe në momentin që njeriu lëndohet, varet se si e interpreton lëndimin e vet. Në përgjithësi njerëzit që janë të vegjël, lëndimin e tyre e interpretojnë me urrejtje, më kupton? Am lënë ta interpretoj timin, tjerë të interpretojnë të vetin, sepse kjo është individuale. Pa. Kur kërcet, me kërcit një bombë në studio, diku i bjet fik, diku shik për gjamave. Në gjdo të njeri reagoj në njërë individual. Unë për vete kam qenë aq i lënduar, so që kam pas 3 ditë e 3 net që s'kam grenë asë gjo, kam pive të mbuja dhe kam vjellë. Shumë lënduar. Do më thonë kam qenë super i lënduar, super i mërzitur, kam pas ndjenja të vetvrasjes, do të thonë gjithë shka kam prit. Deri në këtë pikë. Por krejt këte, e kam kalu duke u lidhë në ngushtë me vajzat e mija, duke u lëtu me to pafundësisht, dhe duke folë me misë të ngushtë. Milaim, vetëm një detaj, se the që gjithsesi